shkruan Ylli Pata. Edhe pse reforma në drejtësi ka hyra vashavash në funksionim, segment të saj po mbahen me thonjë në strukturën e vjetër ku vijojnë të shërbejnë politikës nga e cila kanë marrë benefite pafund. Rasti më i freskët është çështja e përplasjes ndërmjet grupit të Sali Berishës dhe PD zyrtare në lidhje me simbolet dhe statutin e partisë. Shorti caktoi si gjyqtar për padinë që depozitoi Oert Bylykbashi pas tubimit në Air Albania Agron Zhukrin, as më pak e as më shumë, por burrin e ish sekretares së Sali Berishës. Vetë Zhukri ka dhëndorheqjen, pikërisht duke u nisur nga konflikti i fort i interesit për çështjen. E këtu Zhukri ka një precedent të fort, më 26 dhjetor të vitit 2018, a i është saktuar nga shorti si gjyqtari çështjes ku si paditës ka kryeministrin Edi Rama, e të paditur Sali Berishën. Në një shkres zyrtare Agron Zhukri paraqet dorheqjen nga kjo çështje, duke shkruar se bashkëshortja e tij Rezarta Zhukri Kushi ka qenë sekretare personale dhe shefe administratës e Sali Berishës, njëkohësisht edhe antare e Partisë Demokratike dhe është në marrëdhënie miqësie me të. Pikërisht ky konflikt i pastër interesi e bën Agron Zhukrin një nga gjyqtarët më problematik të Tiranës për lidhjet e tij politike, krejt të papërshtatshme për të gjykuar përplasjen aktuale në PD. Por Petrit Çomo krejt pa asnjë argument ka detyruar Zhukrin ta gjykojë çështjen kur Partia Demokratike zyrtarisht ka kërkuar largimin e tij. Pasi hapur Agron Zhukri është në konflikt interesi. Gjithçka nisi kur deputeti Oert Bylykbashi depozitoi kërkesën për ndryshimet në statutin e PD-s, të miratuara në takimin që Sali Berisha zhvilloi në stadiumin e Air Albania. Gjykata e Tiranës saktoi për gjykuar këtë çështje gjykatësin Agron Zhukri, i cili një ditë më pas i kërkoi kryetarit të kësaj gjykate të largohej nga gjykimi i çështjes për arsye të lidhjeve familjare dhe personale që ka me Sali Berishën. Kryetari i gjykatës Petrit Çomo nuk e mori parasysh këtë kërkesë dhe vendosi që Agron Zhukri të vijojë të gjykojë çështjen, kur kemi të bëjmë hapur me konflikt interesi. Për një çështje të ngjashme në vitin 2018, gjykata e Tiranës vendosi që Agron Zhukri të mos e gjykojë çështjen pasi vetë gjykatësi pohoi si shlexohet dhe në shkresën e mëposhtme që ai dhe bashkëshortja e tij kanë lidhje të ngushta miqësore me Sali Berishën. Çudia ndodh 3 vjet më pas kur për të njëjtin person, kryetari i gjykatës nuk e pranon kërkesën për ta larguar Agron Zhukrin nga çështja ku është i përfshirë Sali Berisha. Petrit Çomo, me cilësinë e drejtuesit të gjykatës së faktit në Tiranë, është sot i përfshirë direkt në konfliktin që po ndodh brenda PD-s. Thënë ndryshe, Agron Zhukri, që ka pranuar hapur dhe zyrtarisht lidhjet e tij familjare dhe shoqërore me Sali Berishën, pritet të gjykojë një çështje në të cilën Sali Berisha është pal. Por faktet nuk rëndojnë vetëm mbi të, por më së shumti dhe mbi kryetarin e kësaj gjykate, Sokol Çomon, që në mënyrë arbitrare nuk ka planuar dorëheqjen e gjykatësit, duke mos u treguar as i kujdesshëm për të fshehur në këtë rast përfshirjen e tij direkte në çështjen brenda PD-s në favor të Sali Berishës. Nga ana e saj, një ditë më parë PD ka depozituar pranë së njëjtës gjykate kryetarit dhe për dieni gjykatësit Agron Zhukri, ankesën sipas së cilës asnjë organ apo drejtues i kësaj partie nuk ka depozituar kërkesë për ndryshime statutore përveç atyre të kuvendit të 17 korrikut të vitit 2021. Në kërkesën e djeshme të PD-s theksohet se disa ish funksionarë të kësaj partie kanë keq përdorur dhe falsifikuar simbolet dhe vulat e PD-s, duke prodhuar akte të falsifikuara, për të cilat PD ka bërë kallëzim penal dhe në SPAK. PD me kërkesën e dorëzuar dje pranë gjykatës së faktit në Tiranë ka kërkuar pushimin e çështjes për ndryshimet në statut të kërkuar nga një grup ish funksionarësh të PD-s. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.